vitit të ri, simbolike afrimit të festave të Krishtlindjeve dhe ndrimit të viteve kanë ndezur dritat e saj në kryeqytet. Në një atmosferë festive, kryebashkiaku Lulzim Pasha, i rrethuar nga fëmijët e shtëpisë Zyber Halluli, kanë ndezur dritat e pemës. Së bashku sot ndezëm dritat e pemës së Krishtlindjes dhe vitit të ri. Dhe së bashku do t'i urojmë të gjithë qytetarëve të Tiranës, duke filluar nga më të vegjlit e deri tek më të moshuarit, gëzuar Gëzuar Krishtlindje dhe vitin e ri. Sa më shumë gëzim dhe hare sjellë kjo fest në zemrat e çdo qytetari të qytetit tonë dhe në zemrat e çdo shqiptari. Gëzuar! Pema 22 metra e lartë, dekoruar me mira, drita dhe zbukurime festive, tashmë është bërë traditë ndizet çdo fund viti duke lajmëruar arjen e festave. Fëmijët e Zyber Hallullit kanë marrë dhuratat dhe janë argëtuar me babagjyshin e vitit të ri, elfat dhe animatorët e cirkut. Të gjithë bashkë kanë kënduar, madje janë surprizuar nga bora që dolin nga pema gjigante në kohën e ndezjes së dritave. Çfarë të pëlqeu në pema? Bukurimet. Ishte një ditë shumë e mahnitshme, shumë e bukur. Ylli. Mama pëlqen të bora që ra. Dhuratat. Mama pëlqen shumë bora. Basha ishte i shoqëruar nga bashkëshortja dhe vajza e tij, të cilët së bashku me fëmijët e pranishëm bën një foto kujtim për para pemës së vitit të ri.